Koordinatori shtetëror për dialogun tashmë ka zbarkuar në Bruxelles. Skënder Hyseni të ajntën po përfatëson Kosovën për balë Marko Gjuricit në rrethin e ri të bisedimeve që evropianët e quajnë takim në nivel ekspertësh. Derisa në Bruxelles duket krejt mirë, në Prishtinë mu koordinatori për dialogun është arsyeja se koalicioni qeverisës ka pësuar dridhje të madhe. Kryetari AK-s Ramush Haradina i thëtë se Kryeministri Abdulla Hoti i mbajti partnerët e koalicionet krejt të pa informuar për emrimin e Hysenit, por edhe për rrethin e ri të bisedimeve me Serbinë që nisi me 16 korrek në Bruxelles. S'ke nisim fare të dhjeni për zotin Skënder Hyseni? As një SMS nuk e ka marrë nga Kryeministri Hoti, Kryeministri Mustafa, se do t'a emroj Skënder Hyseni për këtë punë. Pra dëshira ty, jo sigurt, po e thamë këte, nuk e kam që me... shfaqsu diçka, nuk ka ndohë në e keqe për Kosovën. Por nëse e përveçojnë dialogun, e dëshirojnë mu bo një klubi ngosh për këtë temë, në rregull, puna e marë, po më bani përgjësit. Ish kryeministri është nervozuar edhe më me Hotin. Ky është si goditje për partnerët e koalicionit, faktin që kryeministri aktual në takim me palën serbe e futi shefen e kabinetit të ti, për jo edhe ministrin e drejtësis, Selim Selimi. Pa nuk ka përkaja qartë në terë. Pas kemi përvoja të shia në kalumën, e kemi pësu keq, jem kona të kërë është dashë. Kjo është një paralajmërim, di drejt për drejt juaj. E sigurt, i vërtet, nuk më ime donë për kraje në tere qërë kërkuj, nëse Selim Selimi, nëse kanë hytë dy vetë për i Kosove, e aje ka marë stafin e vetë, ajo është njën nga LDK-ja, vetë është kryeministri Hoti. Duke parë këtë situatë që u kryua pa i mbushur 50 ditë në pushtet, shefi qeverisë reagoi. Hoti thotë se në Bruxelles s'ka dialog teknik për bisedime për njohje reciproke. Draftimi i kësaj ujdie si pasi fillon këtë 23 korrik. Kosova ka një kryeministër që po i ushtron autorizimet kushtetuese, pa lejuar asnjë ndërhyrje në ato autorizime, por duke e koordinuar agjendën shtetërore të Kosovës me bartësit e institucioneve, me partnerët e koalicionit dhe opozitën, si dhe duke mbajtur plotësisht të informuar publikun e gjerë. Si pas planit të ndërmjesuesve evropian, pas takimit në nivel ekspertësh të ejtëm, Prishtina e Beogradit do t'i kthejmë bisedimeve në nivel liderësh në muajin shtator.